Buçi më Po, se bu mbaj mend. C H C H I. Bu C H I. E, po. Mirëmëngjesi njerëzit e mi të dashur, shpresoj të jeni mirë, ta keni nisur ditën mirë ose ta keni kaluar ditën mirë. Nuk e varet, domethënë nga kur po e dëgjoni këtë podcast. Por thelbi është që unë shpresoj që juve të jeni mirë, ose kismet të tjerat. Do thoni juve për çfarë do llafosim kësaj here. Jo për ndonjë gjë në fakt që se kemi biseduar më përpara. Por po kam vënë re një farë lloj prurje të re që në është pak fatkeqe se mendova se kishim ndryshuar ndonjë gjë, mendova se kishim ndryshuar në pak. E kam fjalën për këtë të ashtuquajturën culture war ose lufta e kulturave. Herën e fundit ne që kemi folur me Ulianin, domethënë, i kemi e cekur pak domethënë se sa jo produktive është, se nuk ka ndonjë rëndësi jashtëzakonisht shumë të madhe dhe mënyra se si ndërtohet ose shitet ose luftohet në thonjza nga këto luftëtarët e shoqërisë, domethënë nga dyja krahët, është një çik patetike dhe në fakt bën më shumë dëm se sa rregullon. Tani, të thoni ju, po nuk është ndonjë gjë që s'e ke thënë përpara, ç'ke tash nga të erdhi në mendje. Po, problemi tani i qëndron miqtë e mi të dashur që ju dua shumë. Nga podcastet, nga episodet e 30 e kusur podcastit ku bënin dhe Twitter Space e tjere e tjere bashkë me miqtë tanë të aso kohe, miqtë tanë digital. Kemi folur shpesh herë domethënë për fenomene të ndryshme, kemi folur për teca, kemi folur për ku dëgjon, çfarë dilnin lart e poshtë, që ankoheshin e bëheshin e ke parasysh. I kemi munduar të prekim gjithë nga çka kanë qenë në ato kohë, por kemi pasur fatin nga që kemi qenë dhe shumë njerëz në biseda, kemi parë dhe struktura të ndryshme shoqërore dhe mendime të ndryshme të gjithë secilit. Po tani mua më bën përshtypje se si ndryshojnë disa gjëra me kalimin e kohës. Është një faqe në Instagram, për shembull, ka qenë një vajzë që e kam ndjekur shpejt, nuk përmend emrat aq se nuk e vlen, po gjithmonë ka folur për probleme sociale, për shembull, ka folur për problemet me vajzat, ka folur për problemet, domethënë për abuzime nga ngacmime e tjera, e tjera, që është gjë shumë e rëndësishme. Unë nesër nëse do të kisha një vajzë, gjë më e bukur që do të ndodhte ishte që të ekzistonte diçka e tillë for free. Ti më mësonte domethënë se si të mbrohesh nga plerat. Se është problem. Është problem. Pavarësisht se unë si mashkull asnjëherë s'mund ta kuptoj 100%, domethënë, por jam i bindur që është një nga problemet më të mëdha dhe është një grup vulnerabël që gjatë gjithë kohës jo vetëm duhet ndihmuar në mënyrë të tillë, por edhe duhet mbrojtur për brenda mundësive dhe pa i hyrë edhe në hak. Dhe me një ndryshim të ri, a, të programit, le të themi, ose të stafit apo ku dëgjon, është rikthyer me një faqe kështu anti-zot, anti-burr, edhe më e shpifura fare pastaj anti-shqiptari. E pse them më e shpifura anti-shqiptari? Shiko, unë për vete besoj në Zot. E kam shprehur disa herë, thjesht nuk e reklamoj dhe nuk flas shumë për këtë sepse besimi im në Zot, domethënë është puna ime, nuk është puna e askujt tjetër. Nuk ka lezet domethënë. Por nuk e konsideroj aq të keqe, jo sepse mohimi i Zotit për mua nuk është i keq, ndonjëherë. Unë po mundohem ti flas edhe ti sqaroj gjërat në mënyrë sa më objektive, dhe në mënyrë objektive në fakt ajo nuk është aq e keqe sepse mohimi i Zotit është trend valla. Pavarësisht se është keq mirë. Nuk ka rëndësi nga cila anë e medaljes jo, ose nga cila anë e mendimit je, fare, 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 fare. Është trend valla. Po më shikon lloj-lloj dreqi shejtani që e bën, e kupton? Nuk është në një çudi e madhe dhe është gjë që pritej, sidomos në një moshë të caktuar, kupton? Nuk është ndonjë problematik shumë e madhe. Gjithashtu, por si kjo, Dhe anti-mashkull apo anti-burr to që çdo rrënjë e problemit domethënë është njëri seksi jo seksi tjetër ose edhe ata të tjerët që mendojnë që çdo lloj e problemit është seksi femër. Ata i thonë që femra ka futur shejtanin në shishe leshi preshi, por në një mut janë dy, thjesht me ngjyra të ndryshme. Më këta lloj individësh kështu domethënë që gjithmonë janë shumë hitlerian. Doja të përdorja fjalën, që më pëlqen shumë si fjalë, janë shumë hitlerian. Që gjithmonë vënë një gisht diku, edhe thonë që këta janë problemi. Pik, mbaroj e di unë, unë jam mesaja. Që në fakt është goxha ironike në qoftë se nuk beson në, në Zot dhe sillesh pikërisht si një profet për të treguar të vërtetën. But whatever, who am I to judge? Po problemi i madh që kam mu kam vërë re, më mundon shumë miqtë e mi, sinqerisht. Vërtet më mundon jashtëzakonisht shumë sepse tani ne jemi një popull që vuajmë disa paragjykime. Vuajmë disa paragjykime Do thoni ju pastaj o buçi po edhe i meritojmë. Po mirë, më mirë i meritojmë. Shumë njerëz meritojnë shumë gjëra, por nuk do me thënë se duhet i marrësh, e kupton? Shembull, se filani merret me prostituta, apo ku dëgjoj, unë ka vrarë filanin tjetër, nuk do me thënë që edhe unë duhet mbaj peshë në atij, valla. Punë kam unë me ta, punë e fare. E kupton? Ç'punë kam unë me ta? Po nejse. Paragjykimet atëherë, vari lesh, ne jemi mësuar tash, tani na ka hyrë edhe një kështu budallallepsje mbarë shoqërore që nuk na bën më përshtypje. Sa më shumë na shajnë, aq më shumë besojmë te vetja, na duket vetja uh, sikur na bëjnë komplimente. Po gjithsesi ajo dua që të qëndroja unë ishte tek vetëbesimi që kemi ne. Ne si popull në fakt, edhe pse nuk e pranojmë, por nuk ka asnjë gjë të keqe, se prandaj janë problemet të tilla për të sqaruar. Kemi një problem jashtëzakonisht shumë të madh me vetëbesimin valla. Kemi një problem shumë të madh me gjetjen e rrugës së duhur, individët e kanë thuajse të pamundur, mbase të pamundur jo, po thuajse shumë të vështirë të gjejnë kuptimin e tyre në jetë. Këtë e folëm me Markun herën e fundit. Dhe çdo lloj mllefi, për shembull, e nxjerrin në në këto mënyra të tjera. Mirë tha ai, e kupton, si ka mundësi që dalin në, në një protestë kundër një homoseksuali dhe nuk dalin për problemet e tjera etike. Por ai filani në punë vet, të tjerët po ju vjedhin. Ai ishte shembulli perfekt. Edhe ne kemi vërtet një lloj problemi komplet me realitetin, që nuk e kuptojmë. Tani thënë kjo, individ që thonë që nuk duhet të shtuar fara e shqiptarëve, ku janë shqiptarë, po edhe shqiptare vetë. Domethënë, unë nuk e di se çfarë lloj tjetri nuk e di vlla. Shikoj edhe për zotin lart. Kam goxha kohë që mendoj për këtë, nuk dua ta regjistroja fare këtë mood podcasti sepse është zi, është dark, është serioz. Nuk e di, nuk i pëlqen njerëzve, po nuk më rrihet valla. Në ça niveli tjetër pas kemi rënë? Ma, unë e ti jo mbase, po filani tjetri. Kompleksi i inferioritetit tashmë ka kaluar në një nivel tjetër që mbase nuk e kishim menduar asnjëherë që do shkonte deri aty. Që një shqiptar apo një shqiptare të thoshte nuk duhet shtuar fara e shqiptarit. Duke parë numrat e lindjes, në krahësisht duke parë imigracionin e tjera, tani mos i përmend to se duket sikur bëhem edhe kështu monotone. Dini vetë valla çfarë mu problemesh kemi gjitha. Po nuk ka asesi lloj kuptimi mënyre që kjo lloj sjellje kundrejt atdhetarit tënd, kundrejt shokut, mikut, babit, se je kundër babit, je kundër mamit, kur thua shqiptarit nuk i duhet shtuar fara. O pler, se fakti që ike në Gjermani, apo se fakti se ike në Itali, apo se fakti se ike në Greqia, apo se je në US now, nuk të bën ty automatikisht jo shqiptar. Prapë shqiptar je. Çfarë bukë shkeluri, gjak shkeluri mund të jesh, të kthehesh kundër prindërve të tu? Se kjo është mënyra më e thjeshtë për ta përmbledhur të gjithë këtë mllefin që kam unë për, për brenda tani, për momentin. Unë nuk e di se ça lloj individësh mund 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 të jenë këta tipa. Më duket sikur i kthehem prap në para para 2-3 vitesh për Zotin e madh. Domethënë më duket gjitha surreale. Duket sikur bënim ato biseda atëherë që janë. Gjithë meshkujt shqiptar janë plera. Edhe kur futeshin në debat pastaj, po jo se kemi për ju e kemi për ta të tjerët. Ne po e themi kështu që ta kuptojnë të gjithë. E kupton nga këto kancerllëqet, kështu pa lidhje fare. Pse jemi kështu ne burri? Do të mua më bëhet shumë çudi më valla, si ka mundësi që ose kemi një numër shumë të madh nga ekstremet, ose kemi të vogël po e instrumentoj shumë valla. Ose mesi në fakt është aq budalla, edhe mbase jam dhe unë një nga këta budallenj në mes, që i kushton shumë vëmendje këtyre, se s'ka mundësi valla. Po nuk e di se si një nga faqet e mia të preferuara që mendoja se kishte mendim objektiv, të kthehej në një, domethënë, patetizëm që literalisht e bëjnë 6 biliard faqet e tjera. Thjesht në një mënyrë akoma më vulgare, në mënyrë akoma më të pisët, më indiferente. Është për të ardhur keq, more. Por ne kemi probleme pa fund, pa fund. Sa duash, do ta marrësh nga ana e grave dhe vajzave, sa duash, kemi ore ka dhunë në familje në Shqipëri. Nëpër fshatra jetojnë goca që nuk lejohen dalin nga shtëpia. E dëgjua atë episodin te Shpendi. Ishte ajo vajza nga një fshat afër Pogradecit, s'e mbaj mend emrin tani, e kupton sa fshat ishte? Edhe tregonte se si jetojnë atje. Po mo janë probleme reale, po ikë merrun me ato në kot, jo po fara e shqiptarit, jo po kështu. Mor injorant njerëz. O injorant njerëz. Se probleme ka pasur edhe Anglia ku je ti, edhe Gjermania ku je ti për momentin ka pasur probleme dhe ka akoma, pa bile akoma më keq. Shikojnë çik statistikat për këto probleme. Po nuk ka ndonjë gjerman bile dhe ata që merren me këto lloj punësh të thonë duhet shuar fara e gjermanit. Se janë këto probleme. Po, po nuk deshe vetëm, po kush kush mutin do të dojë, për çfarë do të të dojë njeri? Edhe unë s'e kuptoj një gjë, nuk kam vënë, nuk e kam kuptuar vërtet, domethënë që pse në kuptimin si ta shpreh sa mirë këtë që prandaj nuk do ta lë veten të mërzitem nga këto lloj gjëra sepse tani më humbet rendi i fjalëve dhe e kam pak më të vështirë se sa e kisha pak më përpara për të formuluar fjalinë në atë lloj mënyre që ta jap mesazhin sa më të qartë. Por ajo që doja të thoja ishte, kur niseshe për të gjykuar njerëzit në përmasa të mëdha kështu domethënë, njerëzit në këtë fjalë janë shqiptarët, bashkatdhetarët tu, mami, babi, vllai, nipi, mbesa, halla, çuni tezës, çupe hallës, gjyshi, gjyshja, komshiu, këto, gjitha ato lloj gjërash. Kur fillon nxjerr ndyrësira nga goja, mbase duhet të kthehesh një herë në vetvete, edhe të mendosh që cili fenomen më detyron mua që të krijoj këtë lloj përshtypje dhe që më jep kaq energji negative sa jo vetëm ta krijoj këtë lloj përshtypje dhe mendimi, po edhe ta shpreh dhe ta trupetoj. Ky është një faktor jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm. Është një faktor jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm, e kemi vënë re edhe un kam qenë fajtor për trumpetimin e negativitetit. Kemi folur me Matias Ndinin, shpejt fare në podcast. Edhe ai i shkreti flet her pas here atë punë ka. Mundohet të nxjerrë gjëra, po vështirë. Gjithsesi, ku dua të dal unë? Unë dua të dal. Në qoftë se ti mendon se kush t'i ka ngritur nervat për momentin ose kush të ka bërë të mendosh në mënyrë të tillë, zakonisht, zakonisht është një person i tretë larg familjes, ëh. Në rastin më bastard të mundshëm është dikush nëpër komente. E kupton tash ti? Që ta harxhosh frymën me dikë që ka lënë një koment diku. Gjithsesi, është ku dëgjon një ish e dashur, një ish i dashur, është ku dëgjon dikush te rruga, është një ish partner slash e abuziv. Çfarë lloj gjëje të jetë, domethënë, zakonisht është lak i mbyllur rreth një fenomeni të përcaktuar që në shumicën e rasteve për çdo lloj individ shëmbëllehet nga një person në eksperiencën e tyre të kaluar. Për përvojat e tyre të mëparshme, ata kanë gjithsecili ka për çdo lloj gjëje negative ka specifikisht një person në mendje. Tani, në këto raste kur tundimi. Se është vërtet tundim, është goxha biblike. Për të hedhur vrer dhe për të nxitur urrejtje nga të gjitha anët është shumë i madh. Është shumë i madh për të vetmin faktin sepse ti e ke një problem brenda me veten tënde dhe jo pse me veten tënde jo, po ke mllef për brenda, ke inat për brenda, ke mërzi për brenda dhe sa më shpejt ta hedhësh tutje, aq më mirë të duket. Duket sikur po ja hodhe dikujt tjetër, po ja nxore vrerin edhe e shpërndave në për popullsi, ja hodhe. Mjafton ti mos ta kesh. Që në fakt është një nga the oldest tricks in the book of the devil. Se nuk funksionon ashtu. Bukur do ishte ashtu, po të funksiononte që thjesht ta nxirje vrerin ti edhe thjesht të zhduki në ajër, po s'është ashtu. Ti nuk po heq asnjë gjë nga vetja, ti thjesht po mbjell. Dhe prap atë do korësh. Sa me sa rë e thash atë prap. Prap atë do mbjellësh. Prap atë do korësh. Prap atë do mbjellësh, prap atë do korësh. Sepse kështu ato e formojnë ciklin vet. Janë ide dhe mënyra jetesa parazitare, që nuk i shërbejnë as dikujt tjetër përveç se vetes së vet. Që ide të tilla akoma të vazhdojnë dhe të jenë në ekzistencë. Sepse literalisht asnjë njeri i përfshirë në këtë lloj teme nuk fiton. As ai që ti po e shan, as ti që po e shan atë, as dikush tjetër që po të dëgjon ty duke shar atë, as një djalë i vogël apo një vajzë e vogël që ti pretendon se do e mësosh. Don asnjëri nga këta të përfshirët nuk mund të përfitojë asnjëherë nga një diskurs i tillë. Është literalisht e pamundur, sepse nuk funksionon ashtu bota fatkeqësisht apo fatmirësisht. Nuk e di. E vetmja gjë që fiton në këto lloj momentesh të dashur miq, është ai demoni i krenarisë për brenda. Ai to që shive se unë i di të gjitha. Unë i di të gjitha. Si unë nuk ka. Si unë nuk ka. Dhe problemi qëndron te hipokrizia, se dhe ky personi që mendon që si unë nuk ka, unë jam më i mirë dhe unë e kam parë dritën. Dhe gjithë shqiptarët janë kështu apo ashtu. Shikoni, unë kam mesazhin, unë po ju sjell lajmin, shpërndajeni fjalën time, automatikisht vërteton që çfarë sapo tha është gabim. Give them the benefit of the doubt. E marrim të mirë qenë, e marrim se kanë 100% të drejtë. Vetë ekzistenca e një individi të tillë të vetë quajtur me mendim kritik, automatikisht e hedh poshtë argumenti që të gjithë janë varilesht. Ekzistenca e personave që i komentojnë këtë lloj individi edhe i themi bravo, wow, ke thënë gjën më të bukur, po ne vërtet jemi të gjithë plera. Ne vërtet nuk duhet të shumohemi më. Ne vërtet duhet të zhdukemi sepse jemi sëmundje. Ekzistenca e këtyre do me thënë që jo vetëm ky person është i vetëm, po ka edhe ndjeksa. Kështu që si vetëm e vetëm sipas logjikës dhe filozofisë së tyre, nuk ka më kuptim, sepse automatikisht ekziston një klasë e ndritur sipas tyre. Po të gjitha teoritë që ecin në këtë lloj mënyre kanë një tipar jashtëzakonisht fashist brenda dhe mallkimi i tyre është gjithmonë hipokrizia. Të gjitha idetë e tilla. Prandaj asnjëherë individi nuk duhet që të urrej veten. Po ne kemi plak më dha, prandaj jemi kështu si gjysmekër. Se është shumë fatkeqësi, miq. Është shumë fatkeqësi që ne të sillemi veten tonë në këtë lloj mënyre. Që ta urrejmë veten në këtë lloj mënyre. Prandaj miq të dashur, prindër të dashur apo kushdo që është afër fëmijëve, prandaj fëmijës i duhet mësuar dashuria për atdheun. I duhet mësuar dashuria për atdheun dhe në mënyrë pa kushte. Dashuria e atdheut do jetë pa kushte sepse vetëm nëse ti atdheun e do pa kushte, do e gjesh dhe në ditën tënde më të errët dritën për të dhënë sado pak. Qoftë edhe një llaf të mirë. Mbase edhe asnjë llaf nuk do të thosh, të paktën nuk do hedhësh mut. Por kjo ndodh vetëm nëse e do. E do në mënyrë të vërtetë. Jo vetëm për 28 nëntor, jo vetëm kur los kombëtarja, e të dalësh në. Piazza në Milano, duke bërë shqiponjën me dy duar. Kupton? Ajo nuk quhet, nuk e di e ka ardhur mesazhi deri aty apo jo, po aty fillon çdo lloj gjëje. Dhe mendimi kritik, diçka që kam vënë re këto 2 vitet e fundit është vërtet mendimi kritik dhe se si mënyra se si ne i rrisim ne gjithë njerëzimi e kam fjalën, nuk e kam me shqiptarët fare tani. Mënyra se si i rrisim fëmijët është shumë, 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 shumë herë më e rëndësishme se sa e mendojmë ne. Sidomos brezi ynë. Sidomos brezi ynë që e ke parasysh brezi që prindërit e tyre nuk kanë pasur telefon në shtëpi dhe e sot e kësaj dite janë me iPhone në duar. Në këtë lloj brezi që ka kaluar një ndryshim jashtëzakonisht shumë të madh që mendojmë që çfarë lloj gjëje që mund të kesh mësuar ti prap nuk je i përgatitur për botën sepse kur të dalësh në botë do të jetë kjo, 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 kjo etj etj këto arsyet e tilla. Por thelbi që është tejet i qartë dhe e kanë kuptuar një pjesë jashtëzakonisht shumë e madhe është se mënyra se si ti jeton rreth fëmijës. Se kjo është bazikja fare. Edukimi në bazë është thjesht mënyra se si ti ekziston rreth fëmijës tënd. Pa nisur fare me çojën në shkollë, pa nisur fare me the të thash, pa nisur fare me kjo është e mirë, kjo është e keqe, këtë mos e thuaj, kjo është gabim. Fare. Pa nisur fare me to, se këto janë të rëndësishme për momentin. Ajo çka është e rëndësishme është mënyra se si ti jeton rreth fëmijës, sepse sa do ti i thua shumë mirë, ai do mësoj 3-4 fish më shumë nga gjërat që bën ti. E në që se ti thua gruas boll, ti se atë e di unë, s'di asnjë gjë ti s'merr vesh, ë? Që se ti thua burrit ti e merr um, nuk je për asnjë gjë, ë? Fëmia nga ajo do mësoj. Po. E ti mund të thuash, jo, po duaj e këtë, duaj atë, e kemi xhan babin, e kemi xhan mamin, po më rrokllën. S'ka. Pastaj më kryesorja për të rikthyer në temën tonë, problemin tonë, pse e them mendimi kritik të fëmijët, sepse edhe nuk do të thas jashtë më shumë se kaq, sepse kjo është thelbi i të gjitha problemeve që ne kemi. Është një problem jashtëzakonisht shumë i madh. Është problem biblik. Duhet që gabimet që ne kemi bërë vetë me mendimin kritik, me martesat me idet, të mos ja trashëgojnë fëmijëve. Çfarë dua të them? Me do e mos, me çdo lloj kushti duhet të mundohemi që kur të na vijë ora për të bërë prindër ose kur të jemi prindër ose për ju që jeni prindër, me do e mos t'ja mësojmë fëmijëve që të mësosh diçka të re apo të ndryshosh mendim, nuk është gjë e keqe. Kur debaton dikë dhe ideja e tyre është më e mirë dhe të argumentohet në një mënyrë të qartë të zbërthyer që është e kuptueshme, nuk është as pak gabim, edhe nuk është as pak gay, edhe nuk është as pak tradhti, ta lësh idenë tënde të vjetër të vdesi dhe të përqafosh një ide të re. Dhe jo vetëm ta përqafosh, por në mënyrën më të mirë ta përdorësh për mirëqenien tënde. Se për çfarë po i bëjmë këto që po i bëjmë? Fundja fare. Ky është i gjithë thelbi. I gjithë thelbi është që brezi i ri në qoftë se ne duhet të bëhemi ndonjëherë, brezi i ri me do e mos duhet të kuptojë ta ketë të ngulitur në tru, në kod direkt që është në rregull, nuk ka asnjë lloj problemi në qoftë se ti thua diçka që është gabim, ama në shqyrtim e sipër, nëse dikush ta shpjegon, nëse e studion, arrin ta kuptosh që nuk është aq e saktë dhe ose vendos të bësh një studim se cila ide apo cili mënyrë mendimi ty të përshtatet, ose mbase dhe ideja që tu shfaq në momentin që filloi ky debat e dyshim për besimin tënd aktual. Kjo duhet implementuar që fëmijë. Fëmijët duhet të jenë gjatë gjithë kohës të lirë të shprehin mendime, të lirë të bëjnë gabime, të lirë të përqafojnë ide të gabuara, të lirë të përqafojnë ide të sakta, të lirë të mendojnë një herë për njëra, një herë për tjetrën, të lirë t'i kthejnë ato sa herë të duan, dhe vërtet e them pa asnjë lloj paragjykimi, pavarësisht se kjo tingëllon pak hipi, po nuk është hipi fare, sepse të jeni të bindur që një person. Që tani të paktën nëse beson si unë, se nëse beson pastaj që të gjithë njerëzit janë të këqinj dhe fëmijët janë të këqinj, domethënë pastaj në qafë paçi veten tuaj, po që unë nuk besoj, dhe unë besoj që njerëzit janë të mirë, edhe fëmijët janë të mirë, dhe njerëzit gjithmonë do zgjedhin gjënë më të mirë, nëse i kanë të gjitha përpara dhe të gjitha japin të njëjtin uh, outcome, të njëjtin, si thon, prodhim mbrapsht. Dhe në momentin që këta kanë janë të lirë, nuk gjykohen. Bile festohet kjo pjesa e eksplorimit psikologjik filozofik të fëmijës. Qofse ata ndjejnë këtë lloj dashurie, domethënë, ti jeni të bindur që me shumë mundësi aty me ide tua do jetë afër, se nuk bie dardha shumë larg pemës. Edhe zakonisht idetë më të forta, idetë më të forta gjithmonë në kushte të tilla mbijetojnë. Idetë më të forta për të kjo është si idetë që trumpetojmë gjatë gjithë kohës, si qendra, si familja, si krahët politik janë bullshit, si ku dëgjon, culture war is bullshit e tjera e tjera. Kaq. Fjalia e fundit që do të them, ju lutem, thjesht flisni me njëri tjetrin, ndryshoni mendimet dhe idetë, edhe implementojini te fëmijët që mos kemi shumë nga ato faqe të kështu, nga ata tipat në Instagram që bëjnë ato budalliqe, po se nuk mundem më. Është turp, është turp më. Gjithsesi. Kjo ishte për kësaj here. Kemi parasysh ju, episodet janë members first, që do të thotë të abonuarit ose pjesëtarët e grupimit të parët, si ngarkohen edhe në YouTube dhe në Spotify, për herë të parë janë vetëm ata që kanë bërë subscribe ose YouTube members. Një çmim modest dhe juve mund të bëni, mbështesni në mënyrë direkte Buçi Podcast. Nëse jo, keni edhe mundësi të tjera si Buy Me a Coffee, PayPal apo super komente, këto stickersat në për YouTube, që se keni dëshirë. Si gjithmonë, bëni subscribe, bëni like, lini mendimet tuaja në komente. Unë dëshiroj vërtet të lexoj mendimet tuaja, sidomos për këtë lloj temash. Gjithmonë kam dëshirë të lexoj mendimet tuaja, domethënë, sepse edhe më frymëzojnë. Por, sidomos me këtë temë vërtet kam dëshirë të dëgjoj mendimet tuaja, se më duket ndonjëherë sikur i ekzagjeroj, më duket ndonjëherë sikur i kushtoj më shumë vëmendje se sa duhet. Prandaj mos nguroni, komentoni. Deri herën tjetër miqtë e mi, ja kalofshi super bukur dhe bashkë mirë u dëgjofshi. Buçi më bu Se mbaj mend. C H C H I. Bu C H I. E, po.